Udhërëfyesi islam Namazi i udhëtarit Namazi i udhëtarit ka disa dispozitat të veçanta. Bëjt fjalë për ndryshimin e numrit të rekateve dhe bashkimit të namazëve kur njëri udhëton. Ky është një letësim për muslimanët për të cilit profeti a.s. ka thënë Vërtet, kjo është një bamjërsi për ju nga Allah i lartësuar, ndaj pranoj e njëtë. Trasmeton Buhariu dhe muslimi është kusht për gjdo musliman që shkurtimin edhe bashkimin e namazëve t'i zbatoj vetëm atëher kur udhëtimi është i largët. Shumica e djetarve thonë se udhëtimi duhet i jetë në distancën e mbi 80 kilometrave. Kjo është largësia i që Abdullah i Bënabazi e ka konsideruar të detyrushme për shkurtimin edhe bashkimin e namazëve. Sahabët si Abdullah i Bënabazi, Abdullah i Bënumeri, Abdullah i Bënmesudi, hudhejfe e të tjerë, si dhe dietarët e një orë të fikut prej tabinëve dhe tabitabinëve, kanë kushtëzuar që shkurtimi dhe bashkimi namazëve në udhëtim praktikohet vetëm në udhëtimet e gjata. Po ashtu, duhet që a të ketë pasur si qëlim udhëtimin, pra të ketë vendosur me zemër të bëjnjet këtë gjë. Në qofë se plëtsohen këto dy kushtet themelore, atëherë i lejot udhëtarit që namazet 4 rekat ti shkurtoj në dy rekat, ndërsa namazi sabaut edhe namazi akshamit nuk shkurtohen. Përveç kësaj, udhëtari bashkë me shkurtimin e namazëve mund të bashkoj namazin e drekës, ylen, me namazin e pasdites i kindis, ose namazin e akshamit me namazin e darkës i në kohët e njëra tjetrës. Pra, mund të afalj drejkën në kohën e i kindis, të bashkuar, edhe anasiltas, si dhe namazin e akshamit në kohën e jacis, të bashkuar dhe anasiltas. Namazi udhëtarit, qoft me gjemat ose jo, kryhet duke thirur një zan në filime dhe dy kamete, do me thënë, thireti kameti pare gjdo namazi. Namazet farz nuk shociroan me sunete, para dhe pastyre, por udhëtari është i lirë të falj namaz në na file, vullnetare, sa të doj. Ndërko, nëse udhëtari, arrinë në një vënd dhe vendos të qëndrojë aty 4 ditë sipër, atër a i konsiderot mukim, jo dhe tarë, dhe përpasoj, duhet ta falë në mazin të plotë dhe jo të bashkuar që nga momenti arritjes. Për të arsye, profeti Alej u andalojë muha të qëndrojë në mekë më shumë se 3 ditë, pas kryeri sahajgjit, për ndryshe do të vendas. Në qoftë se qëndronë me pak se 4 ditë, ose nuk arrin do të përsaktojë se sa do qëndroj, pasi mund të lëvizë nga një vënd në tjetrin, atë her e falë namazin të shkurtuar, qoftë edhe për një kohë të gjatë, deri sa të stabilizotë, duke përsaktuar qartë se sa do qëndroj. Kur një riu është udhëtarë, si pas kushtave që përmëndëm në sipër, atë her shkurtimi namazit mund të fillojë sa po del nga qyteti. Gjithashtu, udhëtari gjatë këthimit, i shkurton e dhe bashkon namazet deri sa të futet në qytet, apo në vendin ose provincën e ti. Në kone më pash, udhëtimi fillon të kur lije pas shtëpia e fundit e qytetit, provincës, apo fshatit, ndërsa sot, një simaci janë kufit administrative të vendit ku jeton një riu, të cilet tregojnë fillimin ose mbarimin e një qyteti, fshati e të tjerë. Pra, shkurtimi i namazit, kur i udhëtar nuk fillon brenda qytetit apo vendbanimit ku jeton njeriu. Për sa i përket mënyrave të udhëtimit, ato janë të ndryshme, bie fjala me tren, autobus, avion, anije, kafshë të tjerë. Në rast se udhëtari e ka të pamundur të ndalojë, pasi kjo nuk mund të jetë në dorën e tij, atëherë mund të falet në mjetin e udhëtimit. Në se nuk falet dot në këmbë, atëherë mund të falet ulur. Po nëse drejtimin e kibles nuk mund të mbaj dot, atë her letë filloj namazin me drejtim nga kibla nëse mundet dhe pas kësaj të falet lishëm në vendin ku është ullur dhe nëse mjeti që po dhe tonë merë drejtimit të tjera, nuk është problem. Duhet të dim se shkurtimi dhe bashkimi namazeve, si që përmëndë mësipër, është sunet edhe jo vajjib. Kështu që udhëtari mund t'i falë në mazët jo të shkurtura dhe jo të bashkuara, si që vepron natyrshëm në vendin e ti. Me gjitha të, me mire është të zbatojt të rëndita profetike.